Superligës të Kosovës pishtot edhe një klub me ngjyrat kaltër e bardhë. Është Ferizaj që këtë vit u ka një jashtëzakonshëm ligën e parë dhe këtu pranë me e kom lanin trenerin e portierave. Trener, cilë e lojtari më i mirë? Garant portieri. Po, portieri, portieri është. A kini i portier të mirë? Po, është i mirë shumë. Është i mirë shumë. Kjo është qaj super përfullur, i ndëruar e për tjene. Sa gola i ke marrë si vjen? Prezaja? Në sezon. 6. Cëllë dhe ke marrë mas palidhje? Mas palidhje me fush Kosovë. A, ne, apetin i bo kampion. Kampione! Atmosfera këtu është e jashtëzakonshme. Behar Bordhe, shumë një lejtar i mirë. Behar Bordhe. Sa të përshama? Mi ka punë i Porto Poshkë. është lejtar i mirë edhe djallë i mirë edhe krejt. Më përshtohet të publime ta. Gullën matë mirë si vjetë. Gullën matë mirë si vjetë. Rami Sadiku, t'ja kom lonë. Shumë të mirë. Edhe u konë gullë e rëndësishme shumë se me qatë gullë temën i kena morë 3 pi. Edhe pëmenoj që aja është gulla me mina, për që vjetë. Këto e kena do me thonë edhe për atmosferë, për muzikë, për kretë. Ajo është... Shaj për që është maj mire? Në Harca Kulli, ajo është maj mire për pozitën e mbrojtjit djathë. A, mbrojtjit djathë. Super lejtarë, në talëmën, kina dhe fosë mund fi me një për tonë. Për tamën. Bashkombos jem. Edhe për këto në talëmën kina me një shumë. Super lejtarë, ju njërë, këllunë, ka njerë sulmus, ka njerë me sfushurë. A më në talëmën, sigur të kena meni për to, super slito. Zhita, Ergoni, super lejtarë edhe kënë. Mbreti Aurit e ka posë emrin Sarina Kongë tëna, dhe me thonë që ka orë tukat prej natë gjithë të këja në konë. Erë Hyseni është dhe me thonë kënë. Ergoni Hyseni 2. Cilë rënë mas shumëti me trenera pilejtore? Mas shumëti me trenera pilejtore dhe me dhonë pëshijet. Kapitenin jo, edhe Elbasoni 2. Rënë me trenera, mas shumëti. Edhe respekt për trenerin Fadel dhe me dhonë një punë e jashtë zakonshme në gjysëm sezonin e 2 që e ka bu me neve. Me Shakoa Biseda, koha ka lënë deri në momentin kur treneri futet në dhomat e zhveshjes. Maroj festa e arritët qëllimin, bënët krenor vetë vetën, shokët, familjen, qytetin e tjera e tjera. Mirë po, të shtunën është ljoja e fundit, edhe qysh prej sotit nga bomi gati, edhe për ndeshin e fundit, mirë po edhe për atët që ka nga pretë në tarmën. Prej se timonin e Ferizajt e mori kënjeri, skuadra nuk dhe për humbje. Mjaftuan 21 ndeshje pa humbje për të asiguruar titullin e kampionit dhe inkuadrimin në Superligën e Kosovës. Klubi ka fillu me reorganizim, me punet të gjitha gjanat, mirë po ka ndodhë që e kriza në fillim. Kriz të cilën se ka deshë tërkush, ma ndej djem të i këthym ka ona psikologjike, i ngritëm sa ma nalt, i bindëm me besun vetë vetën, me ditë që nuk kanë haru me lujtë futbol edhe dalë nga dalë fillu me dhe disa gjana rrëth ekipit, rrëth konceptit, rrëth detyrave specifike tjera e tjera dhe këta dje me konërizun me inkuadrim në Superligë. Ljëdhëshmëria në mes tëne, nuk është vetëm ljëdhëshmëria këtune një mdhejtëve që lujnë, po edhe ata që në bankë edhe momenti ku shenot goli, a i gëzimi, të gjithë dhe zbashku, që ajo është e që karakterizon një ekipe cila ka një dëshirë për me fitu, me u dëshmu, me lujtë mirë. Ka posë shumë gollat mirë që kanë shenu edhe sulmus edhe me sushurë, edhe mbrojtësat që është karakteristike ekipës tonë, që se kemi të koncentrum në një vijë për me shenu golla mirë, po i golli i fundit që ka qenë këto, ekzekutimi penaltis, kjo ka qenë diçka që nuk shijet ndështa në 50-60 vjetë kërku në Evropë, edhe në botë. Keni me po e keni në videojnë që zimë.
me pasit qysh ka qenë ekzekutimi asaj penalti. Po të kisha ditë që për pregatisin atë, këta dytë, për të regoj drejt që se kisha lanë asin as jetërin më afru të tukë. Ndeshje pas ndeshje, suksesi ekipës së parë po bën që të punohet edhe në organizimin e shkollës. Tani më, klubi i Ferizajt planifikon krijimin e brendit në futboll. Fokus si i zyrës e drejtorit sportiv është edhe krijimi i brendit të litarëve 05 edhe të trenerave realisht edhe të trenerave 05 që kuptohet kjo rajoni i Ferizajt. Kjo strategji nuk do të thotë që kemi me vazhdu për herë, po për momentin jemi ato në këtë të vjeqar jemi ato binar të kësaj strategjie edhe jemi të rukëtu sukses shumë jemi një të i pikitu litarë që janë dhe interesant për kategorinë e seniorve të që janë nga rajoni i Ferizajt. Logjikë shumë shtrojt pyetja e Arbënore dhe Fadilja në trenerat e Prishtinës, atëherë zyra drejtori sportiv do më dhe do të më këshyrë ose më janë ndrove në banimin ose të shka me boni zhjithë dhe kreative. 23 gola të shënuar dhe 17 të pranuar për 26 gjiro. Kështu ishte viti i fundit për kampionët, por jo dhe fundi i synimeve për ta. Po momenti më i mirë është kjo që kemi dhonë fjallën kër kemi ardhë që nuk do tjetë më klubin në këtë kështu si është, në ndeshjen e fundit që kemi pasë si teren i dënuar në kampionatin e kaluar në Orleut në loja e fundit në stadiumin e Sharë në Lerzan. Aty kam qenë lojën e fundit edhe aty jam deklaru që kur më këtë klub zdo ta ketë këtë pamje të keqe. Synimet, më thënë drejten, nuk janë shumë të mëlloja tonat. Nuk kemi pas synime edhe për me hynë se për ligë, kur kemi fillu punën. Kjo ka qenë e ditën prej ditës parë, kemi thonë. Edhe vërtet ka qenë është. Po kemi thonë që duhet me bo punë, me kriju infrastrukturë të mirë mrena për brenda, edhe me staf, edhe me kushtet punës për lojtarë, po edhe me financa. Ferizaj dojnë stabilitet, është një vazhdimësi. Lirisht mund të themi është një vazhdimësi edhe në Super League e stabilitetit të më të tjeshëm të këti klubi, sepse Ferizajt dhe qytetarët e Ferizajt gjithmonë kanë nejtë nankë se a do tjetë Ferizajt në Super League, apo nuk do tjetë. Po mendoj që ne synojmë mesin e artë tabeles në kampionatin e arshëm Super League-es. A e kom dere me lujtë dhe pak me këta djam? Pa tjetër. Ashtu si që kishte filluar, kjo thimioni në Ferizaj përfundoj në mesin e këtyre djemve, që i te i kaluan pritshmëritë e sezonit.